Federata Shqiptare e Futbollit ka konfirmuar zhvillimin e një ndeshje miqësore mes kombëtarëve Skuqezi dhe Bielorusisë në datën 15 nëntor. Trajneri Debiazi, i cili ka rinovuar kontratën me Shqipërinë edhe për 2 vite të tjera, ka kërkuar që ta shfrytëzojë në maksimum një nga datat e fundit të lira nga FIFA për ndeshje miqësore, edhe pas disa ditësh tratativash me San Marino's dhe Bielorusisë, teksa është rënë dakord me përfaqësuesin lindore për zhvilluar një test miqësor në kompleksin sportiv të Belegut në 15 nëntor në orën 17:00 dhe duket se për përzgjedhjen e Turqisë për këtë test ka qenë këngulja e Bielorusisë, e cila ka ndërditur më vonë në këtë vend do të zhvillojë një tjetër miqësore kundër përfaqësuesës turke. Kjo miqësore pritet të shërbejë trajnerit të konfirmuar tashmë në stolin Kuqezi Gianni Debiazi për të konsoliduar grupin e lojtarëve që patin eliminatorët e fundit, pse jo për të ftuar edhe ndonjë tjetër element të ri në kuadrin e eliminatorëve për Europianin France 2016. Bielorusia është një kundërshtar i njohur për Shqipërinë, pasi jemi përballur në eliminatorët Europiane 2008 dhe 2012. Teksa në total me këtë përfaqësuese kemi luajtur 4 ndeshje zyrtare duke psuar 2 humbje, kemi marrë 1 barazim dhe kemi arritur të fitojmë vetëm një herë.